këta e bëjnë me ile, se sot që ju jeni zjarë e mbajnë kaq shkurt. Edhe njëherë për Rinat të botës, 3, 2, 1... Ja, po ta di Klodi që na vjen me qëra, që a marim shpirtin këtu në program. Ka ardhu Martina, Martina, duat të kite për Martinën, e cila po ashtu është një nga zërat më të bukur në këtë harmoni zëra që kemi Falgerit në krye të bandës. Ajo është një aktore që i ka gjitha dimensionet, kur erdi këtu gratë ishin, ua, ka ardhur ajo, s'pa e themi mëri, përpoja them, ka ardhur Rudina Dembacaj! Po jo, ti shio si që duhet rokitjet. Ja, shumë të mira, shumë falemderit. Se ti shio në teatr së fumi, po kemi dhe ne duhet rokitjet për të. Shumë dashuri, shumë falemderit. Falemderit shumë që jene program. Dhe urime bandës, se kisha shumë kopa që në një emision televizim po, me bandë. Po, sa do knaqesh ti, sa do knaqesh, ratohesh. Pra ndaj erë. Me duhet rokitjet që vazhdojnë për Rudinat e Mbacaj. Falemderit, falemderit. Se tani je multidimensionale. Atyre ku njerëzit u lidhën ngusht me komedinë, me programe televizive, kalon tek teatri, pastaj tek sipërmarrja, a u lodhesh pyetja? Jo, s'jam lodhë akoma, jo, shumë herët për të lodhur. M'jep shumë kënaqësi, po nuk jam akoma aty ku s'është akoma kulmi. Se ka një listë me gjëra që Rudi do t'i bëjë patjetër, ka po, unë nuk sot jam ose në përgjithësi, ka qenë njëri bëj... Rudina që ke jo, dashme... Jo, nuk bëj plane, jo? Plane nuk bëj, po ëndrat i manifestoj dhe deri tani fal Zotit jam shumë e lumtur. A më duket mua? Po. Duart rokitemi që ti je në një në mos në kulmin profesional, je në një rati dhe lumturi personale që ndihet, sikur i shkërcej syt. Më korrigjoni nëse jam gabim. Reflektohet ajo, reflektohet. Ka një qetësi, një mirësi të tënden që je duke shiju fal Zotit? Po. Un thash energjia e publikut duhet që ti e ke provuar së fundmi për shkak të 7 minutave edhe në rrethe. Ne perceptojmë që teatri bëhet në Tiranë, publiku është në Tiranë. Çfarë ndodh kur dalim nga Tirana për 7 minuta? Më lejo të komplimentoj dhe duart rokasim kastin edhe gjithë skuadrën e 7 minutave. Në fakt, shfaqja 7 minuta, un mora frymëzim vjet tek Fem Fest, ishte shfaqja e Driada Dervishit. Këpucët e kuqe, po. Aty u dhanë mesazhe shumë të forta për gratë dhe vajzat, dhe aty mora një frymëzim dhe i propozova regjizores Driada Dervishi të bënim diçka bashkë. Driada priste në fakt nëse unë që mund t'i kërkoja një monokomedi ose një farsë komedi e tjerë e tjerë, nërsa unë i thash komplet tjetër gjë, i thash dua të bëjmë diçka me mesazh të fort. Se, Ermal, të ke përdiqëmi a jonë, ne përpichemi unë të pak të më flasë personalisht, përpichem shumë që të shpre dhe të mund të trumbetoj zhvillimin e gruas në shëqërin tonë që pëndodhin fenomenet të të mërshme për ditë. Gjarët janë të të mërshme për ditë. Kjerë zakonshme, dhe, por në përmjet artit, kjo gjë hynë në zemër më butësish dhe të bërë të reflektosh. Në takon gjithmonë më shumë Rudina, se jemi mësuar me këtë jetën vanitoze, Instagrami, butësjeshet fake, fotot fake, realiteti fake, në konë ku Shqipëria po tronditet. Në takon të gjithve të kontribojmë edhe me një shfaqe, edhe një me, tjetër, me një mesaj. Pa tjetër, është shumë e thjesht, si që kam ardhë unë sot, kam vesh taka, jam pispilos të këmë i kap artistja, dhe dvi dhe them tu që shiko, sepse ne gratë, duhet të ne gratë, e bëjnë shumë këtë, e bëjnë dhe shumë shoqata. Por, ne nuk mund kemi zhvillim nëse nuk kemi do të dignitet. Dhe digniteti duhet të mësohet që në vogëli, dhe të vazhdojt të, dhe me thënë, brezat të arqëm të mësohen nga prindrit e tyre, që duhet jenë të pavarur. Pavarësia, Ermal, nuk është një fjalë kaq e madhe dhe nuk është një rrogë e madhe, një sukses me drita dhe me xhixha. Pavarësia është ta fillosh kur nuk është vonë, ta fillosh nga zeroja, kur nuk është vonë, ta fillosh me një punë çfarëdo dhe më pas rrugës zbulon njeriu talente nga më të ndryshmet ose pikat e veta më të forta. Një vajzë në Shqipëri, unë mendoj dhe jam e bindur që ka të gjitha mundësitë që t'ia dali vetë
Dhe kur ja del vetë është pa mundur të pranosh edhe dhunën psikologjike dhe atë fizike dhe shtypjen. Jetojmë një botë burrash, është e gjithë bota burrash, por edhe ne kemi shumë të drejta. Tani që kemi marrë këto të drejta, mos ti keq përdorim ato. Sepse lufta mes llojit është më i fortë, më e forta. Ti e ndjen që në fakt gratë hahen se luftohet ndoshta është e butë, ka një luftë edhe një betejë shumë të fuqishme. Po, këtë e kam ndjerë historikisht. Për ta ulur njëra tjetrën në ekran, në media, ndoshta në ditën e përditshme. Në ekran, në media është një pjesë shumë e vogël. Në realitet është më e ndjeshme. Në realitet është shumë e ndjeshme. Në administrata është shumë e ndjeshme. Unë kam takuar njerëz që thonin, unë nuk mbahem shumë, sepse shefja bëhet xheloze. Kam takuar njerëz që kanë thënë që ajo, atë s'mundesh ta prekësh, sa ajo ka këtë dhe ajo ka atë. Pra, nëse ne rritemi, rrisim fëmijët tanë me një lloj digniteti, para gjykimet ikin vetë. Shfaqja 7 minuta. Po, bravo, jo më kohë të përmenda rrethet, se ne themi që Shqipëria është Tirana, por ndonjëherë kur dalim nga Tirana, qoftë edhe në Kashar Kams, kuptojmë që diferencat janë të mëdha. Çfarë ndjeve ti në përfitjen që bëri publiku i rrethëve, i qyteteve për shfaqjen? Tani un jam lindur dhe rritur në Lezhë. Dhe edhe aty u dha shfaqja, mos gaboj. Po, u dha shfaqja dhe ndryshe nga ç'mund të mendohet se Lezhë si qytet veriore ka qenë gjithmonë shumë e hapur. Dhe un mendoj që vajzat e brezit tim janë të gjitha të arrira dhe janë të gjitha qoftë jashtë vendit edhe brenda vendit kanë pozicione shumë të mira në fushën e administratës, fushën e artit, në fushën e biznesit dhe kjo s'ka të bëjë me rrethet. Rrethi dhe mentaliteti është brenda nesh. Unë jam dakord që vajzat mund të kenë një baba shumë tradicional dhe shumë patriarkal, por nëse nuk e ndryshon vajza vet, kush do ta ndrojë? Kush do ja ndryshoj këtë mentalitet? Po si mund ta ndryshoj ajo kur sa nga dera e shtëpis komshia përball Vasilika i drejton gishtin për zgjedhjet që bën, për shokun që zgjedh, për shkollën që bën. Duke patur arritje, Vasilika e mbyll vet gojën. Okej, okay, pra duke u rritur çdo kush mund të ketë shanse. Pa. E them nga ty se në Lezhë ka qenë publik i jashtëzakonshëm. Në Korçë, para publikut të Korçës më lejoni të për ulem. Sepse është një qytet shumë art dashës dhe është, domethënë, në secilin nga qytetet është marrë mesazhi i plotë i shfaqjes. Shfaqja është shumë argëtuese, të bën edhe të qeshësh, por në fund të dhëmb diçka. Sepse aty janë 11 gra fasonerie që flasin për dignitetin. Duan pra pronarët duke ju dhënë, dhe me thënë, ne nuk e mbyllim fabrikën, ju thonë, por dhënë ca kushte që janë shumë të padrejta për gratë. Dhe është e gjithë lufta e njërës për tyre që tenton t'i kthej gratë pro dignitetit. Një shfaqje e tërë për dignitetin është detyre të atrit ta bëj këtë. Teatri për mua ka qenë ëndër. Unë nuk jam diplomuar për aktrim. Prandaj të thashë, ti ke provuar dhe po tregon veten në dimensione tani së fundmi teatri. Dhe për mua ka qenë dhe do vazhdoj të jetë për sa kohë do jem pjesë e artit. Teatri për mua do vazhdoj të jetë mesazh dhënësi dhe kultur injektuesi më i madh për publikun. Dalja në skenë me Ylka Mujon, po, Luiza Gjuvanin, Zamira Kitën. Së bashku se publiku po dëgjon me vëmendje, po është një nga kastet fantastiku. Bodi poster i shfaqjes, ne tham bravo Driada që ka mbledhur. Po, Driada Dervishi ja del për shkak të gjitha, më lejo ta them, kam shumë sinqerisht këtë, që është një nga gratë që vështirë shumë se do i harrojnë ndonjëherë parimet e saj. Është, me shumë duar trokitje, ne bashkë bëjmë televizion, ti ke bë programet e tua, Ylka Mujo, Luiza Gjuvani, njësër emrash yje të rallë, kanë vendosur të mos jenë në ekranin intervista në dalje për qasjet e tyre. Ndërko ju i shikoni nga afër në raport të pune dhe publiku nuk e di se si është të punosh me Ylka Mujon, me Luiza Gjuvanin, qëfar ti ke parë nga ekrani dhe pastaj shikon si një kolege, si një shoqe. Për mua është shkollë. Dhe unë jam shumë e vëmëndshme, duke qenë mos, pra e kam kaluar etapën e akademisë, nuk e kam bërë si shkollë,
jam shumë e vëmendshme dhe përpiqem të në një farë mënyrë të jem sfungjer për të marr sa më shumë nga gjithë eksperjenca me to. Sepse kjo është pasioni im në fund të ditës. Është e vetmi gjë që më jep një kënaqësi të jashtëzakonshme. Është një punë që unë e dashuroj dhe prandaj jam shumë e vëmendshme. Për mua është thjesht pranë tyre përveç shkollës, është një kënaqësi dhe është një magji që atyre u ajep jo vetëm talenti, por eksperjenca. Çdo ekspresivitet që ato shprehin në skenë, përmbushet me një punë të jashtëzakonshme që bëjnë ato pas skenës. Ne jemi 11 aktore dhe teksti është i jashtëzakonshëm, duhet shumë vëmendje sepse flet secila prej nesh. Të kesh 10 aktore të tjera në skenë, të gjitha shumë profesioniste dhe të mrekullueshme, nuk ka qenë as pak e lehtë, por ka qenë sfiduese. Po nga ato sfidat e jashtëzakonshme shumë të bukura që s'do ta harroj. Që e shijon edhe e mban mend pafund. Po me që ju përkëdheli Rudina që në nisje tha ka lezet me pas një band, pasi dhe që ka lezet, shumë. Kemi Martinën nga Shkodra, vjen dashnia jonë, dhe kënga e parë që kemi zgjedh me i prektelat, Rudina Dembacaj. Rikthehemi, është koha e bandës sot të dashur. Gjo që ishte imja i falet asaj, nuk ka merita, s'ka mitësi. Edhe unazën, edhe mi emrin e ti le të mbaj, bashk si një trofe për të radhë ti. Në tasmën e tyre se do të krej do di, ata që në vun kur tha e kraska, a ishin ta të rridje misë e mi. Sot më mirë po i njo, po i shno pa maska. Që ishte imja i falet asaj, nuk ka merita, s'ka drejtësi. Edhe unazën, edhe mi emrin e ti le të mbaj, bashk si një trofe për të radhë ti. Në tasmën e tyre sot e do të nej do li, ata që në vun kur tha e kraska, a ishin këta të rritje misë e mi. Sot më mirë po i njo, po i shno pa maska. Shumë e deshta shoshni, mi keni bajqërat e sheta, kure guptu
pas kanë qenë me shok të ti. Shoqi, të gjithë e keni ti sa shumë e deshta. Shoqi, mi keni majtë gjërat e fsheta. Kur e kuptuat, se nuk më treguat, se më trahtoj a i. Shoqi, pas kanë qenë shok të ti, e hasmit e mi. Faleminderit Martina. E thash Rudinës, o vdes për të këngën, diske mi të dy, për miqtë e mi. Mora vesh Klodi që Viki bën kurs baterie. Viki dhe Hana, mbesa i me 11 vjeç dhe goca 7 vjeç bën kurs baterie. Kështu që mund t'i kemi shumë shpejt në orkestrën tonë, në bandën tonë, po ç'ne kjo lidhje me tani që ti je çmendur dhe ke adrenalin, kjo tani ska. Ska që mendoj këto Viki që do baterina befasoj. Tani në fakt ky është rasti vetëm që nuk është ndikimi im, është ndikimi kunatit tim që futi mbesën. Dhe Viki shifte Hanën që i binte baterisë, ata kanë marrë dhe një bateri të ngjashme, po më të vogël, patjetër në shtëpi dhe Viki i pëlqen edhe ndjek kursin. Kështu që Viki nuk merr zhurmën ose biljerin një herë Klodi për Viki Sonia. Viki, kjo është për ty dhe duart rokitet janë për Vikin. Faleminderit. Që do të shoj këtë moment me mamin dhe energjin që kemi. Je bekuar me miq, marrë spunto nga kënga e Martinës, nga kënga e Tuta Selimit, po e Martina interpretoj. Qëfar raporti ke me miq, të kanë luftut, kanë bështet, jo, ke miq, pak e sakt, shumë e për lumë? Kam shumë, shumë pak dhe shumë sakt. Kam shumë pak, ma dje e kujtoj vete në gjimnaz me i shoqëri shumë të madhe, po më thoshte menaxherja e restorantit tim, pse nuk bën një ditëlindje të madhe, ta bësh ditëlindjen e madhe. I thash, edhe këtë ftoj unë. Njerëzit e mi të ngushtë janë shumë pak, nuk e bëj dot ditëlindjen e madhe. Pastaj nëse do futemi tek dembacajt, aty bëhet e madhe. Vetëm po erdhen familjarët, farefisi, domethënë. Miqtë i kam shumë të pakt dhe shumë të sakt, janë rralluar me kalimin e viteve, duke qenë se dhe impenjimet janë pak më të mëdha. Sigurisht, kur ke një fëmijë në jetë, është e pamundur të jesh kaq e ngeshme për të dalë, për të konsumuar shumë kohë me miqtë. Dhe pastaj, kur ke 4 fëmijë, është edhe më e vështirë, se unë kam 4, nuk është vetëm Viktoria. Në fakt, më lejo të duart rokas me emër, në emër të publikut, se jo për të bërë eloje se më erdhe në program, po e kam çmuar shumë që në intervistat e tua ti konsideron edhe vajzat e Markut po ashtu të tua me një sinqeritet të jashtëzakonshme, sepse raporti yt ka qenë gjithmonë në diskutimet publike. Ti ke qenë gjithmonë aty stoike, dhëm për dhëm se ke përtuar asnjërit, edhe ndonjë që ka dash me guxu me zgjuarsinë e Instagramit. Po ke qenë shumë fair dhe këto duart rokite janë të sigjitha kurtej që në kohën ku njerëzit trumbetojnë që familia po shëmbet, morali po shëmbet, digniteti për cilën ti fole po shëmbet. Ti ke tregu që ke qenë aty edhe për vajzat jo biologjike të tuat. Ato janë vajzat e mia dhe djali im, se janë tre, në momentin që unë nuk arrita t'i ndaj dot më. Unë marrëdhënien më të ngushtë kam patur gjithmonë me Ertën, me gocën e dytë. Tani jemi në një pikë që unë nuk di t'i ndaj më, nuk mendoj më vetëm për Vikin, ose nuk e kam. Pa tjetër, e është prioritet se është më e vogël, por nëse janë gjërat përbashkëta, unë nuk i ndaj dot asnjërin prej tyre dhe jam shumë e bekuar që i kam. Kur ti fole për dinjitetin, kur fole për goca dhe vajza, për mesajin që ato duhet t'ja dalin, dua prapë të marrë paralele me energjinë e tmerrshme online, kur erë pasere për shkak të lidhjes tënde, pasurisë dhe gjithka çfarë ka ai arritur në jetë, njerëzit do thonin ne ke shumë të lehtë të flasë kështu sepse ai ka pozita financiare dhe ekonomike dhe ti e ke të lehtë me fol në këtë pozitë. Për sa e lehtë apo e vështirë ka qenë për ty me tregu që Rudina s'ka nevojë për një burr me ja dal. Po të jetë për pozitat financiare, im shoj që ka shumë të qartë dhe këtë zotohem ta them me plot bindje, nëse është për financat u ndahem që nesër dhe bujrum burri tjetër. Por, unë me Markun kemi një dashuri të vërtet, deri tani shkojmë super okej. Kjo dashuri është përmbushur edhe më shumë nga fëmijët tanë.
Unë, për mua ta e në bekim jeshtë zakonisht shumë i madhë. Fakti që unë kthehem në shtëpi me dëshirë për biseduar me vajzat, kjo më ka plotësuar mua si qënje, dhe si grua më ka plotësuar shumë, sepse vajzat e mija të më dha, më thonë që deri diku frymëzohen për i meje. Dhe nuk, në asnjë moment nuk i kam këshilluar që të bëjnë kompromise. Ato janë të tilla si karakter, por gjithsesi ambienti familjar sikur ti zbut disa gjëra. Por unë nuk jam zbutse e këtyre gjërave. Përkundrazi, unë jam zbutse atmosferës në përgjithësi, sepse është detyra çdo gruaje në shtëpi dhe mua ajo më vjen natyrshëm. Po sa i përket jetës shoqërore, sociale, private të vajzave, unë jam këshilluesja më stoike në ato çka them. Çfarë janë këshillat të vleshme për ty, që ti i thua atyreve edhe në moshë të ndjeshme delikate, që nuk ka kompromise? Kur nuk ka kompromise me njerëzit toksik, po? Nuk ka kompromise me abuzimin emocional, mos kalojmë pasaj të tjera që s'diskutohet që jo, nuk ka kompromise me personat të cilët vetëm mësojnë për teje, duhet gjithmonë edhe të mësosh për tyre. Po jo ka shablon, bisedat tona janë shumë të gjata, janë shumë të ngrota dhe unë mendoj që arritja ime më e madhe e deri tanishme është familja që kam sot. Tani, kush të nje e di sa e fort që je, po edhe ata që nuk të njohen e po të shohin sot, sigurisht të kanë ndjekur, po jo të gjithë janë para intervistave televizive. Po. Për shkak të pushtetit tënd në aspektin publik, të jetës publike, personazhi publik që ke qenë gjithmonë në sit. Po. Unë të thash, ti dhëm për dhëm ke qenë edhe me përgjigjen ndër të rradhat personazhe që nuk ta përton, e thënë në jargon. Ama ka pasur momente që ti e thyer në atë shpinë tënde dhe ke thënë po me mua çkan? Ç'është kjo energji? Ka momente ku ti qan për të grusë fort që tregon që I don't care? Për komente nuk kam qarë kur, vetëm në momentin e parë unë kam shprehur në një intervistë që ishte momenti parë se kisha bërë lidhjen publike me Markun edhe ishte një moment që s'po më zinte gjumi dhe po e përjetoja jo me angst, sa angstin se kam përjetuar kur, po sinqerisht isha shqetësuar, kisha shqetësim. Por nuk më zgjati, ishte vetëm 24 orë, të nesërmen isha totalisht e rifreskuar, sepse unë jam shumë e sinqert me vetën time dhe ndjes pasti matë e vetëmja këshill që nuk e ishte nga goja, ishte mos e rrej vedin. Mos e gënje vetën. Dhe unë se kam bërë kur këta. Dhe duke patur sinceritetin me vetën, pasaj tjere të po duan të kuptojnë, nëse s'duan s'është problemi e më fare. Dhe vazhdoj të kem të mendim, dhe si e tilë jetoj, nuk besë se do ndrojnë do njëherë. A me do se është fitore e madhe duke marë spunto nga shpreh e babit ndjes pas që fitoria me veten është fitoria më e madhe në jetë, absoluta. Në kuptimin me të vërtetë. Lumturia nis nga ne, lumturia buron nga brenda dhe pasaj energjia që merren me bashkë biseduesit, bashkëtuesit, me persona të cilat ketë bësh, ajo pasaj duhet zgjedhur. Ne me kalimin e viteve njeriu mëson ta ruaj energjinë vet, sepse unë më përpara harxoja shumë energji ermal, edhe për gjërat kota, ndërsa sot e ruaj energjin për fëmijët e mi, e ruaj për të edukuar Viktorian, e ruaj për qenë prezente, për qenë e freskët në punë. Jam dhe një rim gjesi, nuk ndarë pa tjetër më vjen gjumë, dhe jam një person i cili ka ca regula që jam shumë njëri rutinës. Kjo gjë më ka ndihmuar shumë që unë ti përballoj situatat e mija, pavarësisht se kam patur dhe situatat vështira, i vetëmi rast kur unë kam lëtuar, ka qënë kur kam menduar se më cënohet Viktoria. Por janë 5 sekonda lotë, më pas unë direkt marë forca, sepse çdo gjë që ka duat i lë unë vajzës time, është një shëmbull se si përballohen gjërat në jetë. Është abuzuar në emër, po duar të rëkitje, është abuzuar në emër të rudinës, në emër për disa klikime, në emër të historisë të ndë, ke ndje raste që ke lexuar gjëra që s'janë të vërteta, që janë dashakese, që duan të cënojnë. Po, nuk jam shqetësuar për këtë, sepse tani ne jetojmë në një botë të pashmangshme në kontekstin e jetës online, digitale. Totalisht, është e pandalshme dhe mirë kanë bërë që kanë shfrytzuar, se përderisa janë publike,
Atë rëmbeshti nëse Viki nesër rritet pak më shumë dhe të pyet për gjëra që do të lecoj për mamin, për gjëra që janë shkruajtur për mamin, për historitë e mamit. Jo, nuk rëmbe më pak. Unë me Vikin flasë që tani për çdo gjë, për çdo ndjesi, jemi shumë të hapura me njëra tjetrën. Me Viktorian kemi një marrëdhënie, jemi shumë të lidhura me njëra tjetrën dhe mendoj që ajo që tani, unë i flasë sikur është rritur në fakt. Ajo që tani kupton shumë më shumë se sa mendoja unë që do kuptonte. Ka raste që sinqerisht më surprizon. Okej. Na ka ardhur Arsi, një duart rokite për Arsi Bakon, e cila po ashtu është një nga lezetet e programit, ka një këngë tjetër, Ballerën është gati, ne duart rokasim Arsi Bakon. Falinderit, Arsi. A beson ti që ka dashurit të përjetëshme, klishe, pralla të dikushme, pralla të kove moderne, a mund me dashuru Markun always, forever? Po, nuk i dihet. Nuk e di. Pa e përjetuar këtë forever, nuk e do flasim kur t'jem një 90 vjeç. A e nga kone vetën shpesh ndo njerë me disa perceptime që dashuria zgjatë të rjetën, që s'ka si dashuria me detë madhe. Mendoj që është gabim, dhe me thënë, nuk duhet ta mendosh kaq shumë të ardhmen, sepse ajo vjen natyrshëm. Nëse dashuria zgjat, është bekim i madh. Nëse nuk zgjat, është diçka që mbaroi, nuk është ai fatkeqësi, nuk duhet parë kështu me një. Shikohet ende fatkeqësi, ndarja, divorci e kaluar dhe në kurën tënde është gjithmonë gruaja në sit edhe nëse divorcohet. Nuk është fatmirësi të divorcohesh, patjetër, sepse ndahet një familje. Nuk është asgjë lehtë, është shumë e vështirë, është proces. Proces i cili të lodhë shumë, sidomos kur ka fëmijë në mes, por është zgjidhja e duhur edhe për të ardhmen e fëmijës, sepse fëmijët
duhet të shohin në shtëpi prindër bashkëpunues, prindër të lumtur që të marrin të paktën të kenë respekt dhe dashuri për njëri tjetrin. Nëse ti rrin në një familje ku nuk ekzistojnë më këto, fëmia do rritet shumë i palumtur. Dhe është një zgjidhje shumë optimale. Kemi disa shprehje, një momentin kur ne reflektojmë, shohim disa shprehje në ekran dhe marrim ndjesitë personale të mikeshave apo miqve të programit. Për shembull, secili flet jo si pas së vërtetës, por si pas interesit të vetë. Sa dakord ose jo, je me këtë shpreje? Jo, nuk jam dakord, jo të gjithë flasin si pas interesit të vetë. Ka njerëz që e thonë të vërtetën, ashtu si që është, mua më ndodhë shumë shpesh, dhe shumë rallë flasë si pas interesit tim. Flet si pas të vërtetës? Shumë shpesh. Okay. Por, ka raste që flasë dhe si pas interesit tim, sepse atë kënë vështrim bë ka marrë në atë moment, pra shumë, nuk është absolute. Nuk është e ndarë, por ama mendon se i jep vetes një atribut për dalluar mes të vërtetës dhe interesit për balë dikujt, për balë Ermalit për shëmbull? Po, tani më po. Po? Vjen me eksperiencen dhe me moshën kam përshtypjen, më përpara, pa tjetër s'kam qenë kaq e mprehtë. Okej, kemi një shpreh tjetër që lexojmë me Rudinën dhe marim një tjetër ndjesi, të vetmit krah mashkulli që nuk të duan me interes janë vetëm krahët e babës. Tani, unë flasë nga eksperienca ime personale, i vetëmi burë që mendoj unë që kishte vlerat të tila pranë meje, ishte baba im si baba njëherë, më pas si bashkëshorë duhet pysi mamin, por për sytë e mi ka qeni mrekullushëm. Gjithashtu gjagjallarët e mi, jam rrethuar nga një familje me shumë dashuri dhe... Nuk po them që janë të vetmit krah mashkulli, sepse mua pa pik interesi më puth dhe më përqafon edhe djali, po mendoj që babai është një figurë shumë e rëndësishme për vajzën dhe mjera i babai që s'di ta bëj si që duhet rolin e ti. Kur njerëzit ikin, kur njerëzit largohen para kohe, lën një hapësirë që nuk mbushet kur? Absolutisht pa. Si është i mësosh ma të boshllëkun dhe unë jam përpjekur të nuk ka ditë që nuk i kujtoj bisedat me të, pikërisht për të t'i ushqyer vetës dhe për t'ja rikujtuar vetës dashurin që kam marrë nga ai dhe që ta ndjej sa më pak mungesën, po është e kotë kemë sinqer. Kjo është jeta. Okay. Shkojmë tek një tjetër shprehje, një tjetër ndjesi për Rudinën. Kush nuk është i bukur 20 vjeç, i fort 30, i ur 40 dhe i pasur 50, nuk mund të shpresoj që më vonë t'ja arrij të gjitha këto. Nuk është e vërtetë as pak. Tani publiku po ndahet, Rudina s'është e vërtet. Unë 20 vjeç... Ta bëj pak bilancin e Rudinës. Unë 20 vjeç kam qenë shumë bipesh, edhe nuk hyja fare të gocat e bukra, pa tjetër isha shumë e këndshme, të bëja për vete, po ndoshta në atë moshë është presioni të tjerëve për estetikën, mund tjetë në këto kontekst. Jo, po tani jam mis. Tani e hyllë. Nuk ka lidhje fare, asnjë herë s'është vonë për asgjë, asnjë herë. Ti je një aktore, ne u mblodhëm këtu për 7 minuta, por jo vetëm. Fjalë shpejtat janë sfida që njerëzit kanë bërë në akademi dhe jo vetëm. Ke vetëm 5 sekonda për të përmendur 5 herë këto fjalë shpejta shqiptare. 5 sekonda, se e ndihmuat. Mund të pish pak ujë, po faleminderit. Për 5 sekonda, fjalë shpejta e parë për Rudinën është 5 sëpata plaka, presim 5, plepa pleq. O, bo, bo. Për 5 sekonda, ja ta jap edhe njërë ndimesën. 5 sëpata plaka, presim 5, plepa pleq. O, bo, bo, pa mundur. 3, 2, 1, jepi! 5 sëpata plaka, presim 5, plepa pleq. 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 Se, oke. Në iku. Rudina Dembacaj, vera ikte, vjeshta vinte, vera vjeshtën se arrinte. Këte bën dhe viki, kjo është shumë e thjesht me i lezonjë, kjo është shumë të drejtë. Vera ikte, vjeshta vinte, vera vjeshtën se arrinte. Jepi!
Vera ikte vjeshta vinte, Vera vjeshtën sa arrinte. Vera ikte vjeshta vinte, Vera vjeshtën sa arrinte. Vera ikte vjeshta vinte, Vera vjeshtën sa arrinte. Vera ikte vjeshta vinte. Po të lajmëroj që të gjitha deri tani asnjë se kapur në 5 sekonda, se ka Megil që më thot u dogjën e fundit. U dogjën? Po. Çante çaniu, pasqyrë së qumshtit, se qeni që me kuq që çe për pas. Çante çaniu. Ka dhe nuk lejohet. E di. Të di. Çante çaniu. Do ta provojmë. Këtë në fakt e thua shumë shpesh me, jo, me Jul Dedën. Ok, që është? Çante çaniu pasqyrës së qumshtit, se qeni që me kuq që çe për pas. Çante çaniu pasqyrës së qumshtit, se qeni që me kuq që çe për pas. Çante çaniu pasqyrës së qumshtit, se qeni që me kuq që çe për pas. Duhet isha hidratuar më mirë. Një tjetër këngë nga banda jon, Martina. Sola con l'istinto di chi sa amare, sola ma pur sempre con te. Non posso più dividermi tra te e il mare. Non posso più sentirmi stanca di aspettare. Pauzini, po kemi dhe ne Martinën. Faleminderit Martina për emocionet që na jep. Jemi në kohë filmash, ti po ashtu ke qenë edhe si producente, edhe si aktore nga teatri, erdhi në kinema. Dashuri dhe turbulencë që të pëlqen, të përmbush sfidë më vete. Në fakt një kapitull që përfundoi apo mund të ketë sërish filma tjetër, me vullën tënde si producente? Sërish, mund të ketë sërish, në ekran, po. Ishte një kujtim i bukur në fakt që ne shfaqem Boeing e dhamë për shumë kohë rresht, u bën 200 të ca shfaqe. Një nga shfaqet rekord në historinë e teatrit modern. Dhe ne u lidhëm shumë me njëri tjetrin dhe donim që ta kishim një farë kujtimi dhe jo vetëm ta ruanim një xhirim nga teatri, vendosëm të bënim një film.
Mendoj që ka qenë vërtet një film i mirë, Dashuri dhe Turbulenca është film i mirë shqiptar dhe theme krenari këtë, nuk është kapitull i mbyllur, por nuk është në planet e mia të afërta. Cilat janë planet e tua? Ne jemi tani në një tani vit po që ka... punoj për një komedi që ka regjisore... Pa një foto me Gentin, a ka lidhje apo jo, e pa ndar nga Genti Zenela. Genti, Amosi, Alesja, Romir Zala, Moza Marjanaku edhe Selma Bakali. Si producente, aktore? Jo, jam thjesht aktore, regjisore është Adelina Muça, është i projekti teatrit të Durrësit në fakt, është i fars, komedi shumë e bukur, që do e shfaqim në fund të marsit. Tani, a është normale, Rudina, që çdo producent të thotë që filmi im është më i mirë i gjitha korave, që nuk filmi ka, im është rekord? Nuk e them dot këtë. Jo, e di që se ke thënë, po ka një tendencë që sa herë bëhen filmat, ka një luftë të atyre që i bëjnë, këto kohët e fundit janë bërë disa që thonë rekorde, s'ka si ju, s'ka si ne, sa ju ndimon kjo në qasje me publikun, si pas analizës tënde? Se po, se ke bërtitur ti të kesh thënë që ky është filmi i rekordeve, për shembull, edhe pse në fakt teatri ishte plot, kinemaja ka qenë plot. Po nuk e them dot këtë, Ermal, sepse un kam zgjedhur të jem shumë realiste, siç jam për jetën time private, ashtu jam dhe për jetën time profesionale, nuk duhet zbukuroj asgjë. Patjetër që un ruaj një lloj etike sa i përket daljes në ekran, por që po të çosh në rrjetet e mia sociale jam 100% originale dhe nuk dua t'i bërtas sukseset si mega suksese, sepse unë e di shumë mirë që mega suksesi do vi vetë. Mendoj që se cili ka zgjedhjen e vetë dhe mënyrën e ti të marketingut, mua më pëlqen shumë që bëhen filma në Shqipëri dhe pikërisht nga që e kanë bërë të tjerët, mora dhe unë kurajo, nuk jam e para. Jam bërë filma të mirë? Ke dashamirësinë ose të thua që filmi Mamaqit, i Elvanës, i Donaldit, i Luizit, janë bërë filma? Nuk i kam parë të gjithë, ata që kam parë më kanë pëlqyer, them drejtën, dhe më pëlqen që po bëhet dhe kjo bëhet pas një lloj subvencioni. Pra se cili producent këtë gjë e merr vetë për si, për gjen sponsorat, është një punë kolosale. Sepse po të ishte, si që është bërë, si që krijua Hollywoodi, që biznesmenet më të fuqishëm të shtetit, nëse kontribojnë për kinematografin, dhe ulen taksat, dhe ishte shumë me zhvilluar Shqipëri. Nëse nuk gjëndet kjo ky regullim në përmjet ligjë, regulatori ekonomik, po, do ketë gjithmonë vështirësi të jashtëzakonshme dhe do ketë dhe cilësi jo të mirë, do ketë nga të gjitha llojet. Pra e gjithë kjo gjëja që don pastaj tek ajo çfarë ne shohim. Cilësia, patjetër, nëse ti je një sponsor general dhe do të futesh çunin tënd në film, producenti është i detyruar ta nxjerrë. Kompromiset të tilla bëhen dhe kështu bie cilësia. Ndërkohë nëse do kishim disa regulator të këtyre financave të filmave, sepse është shumë e vështirë ta bësh vetë, do kishte cilësi më të mirë, po unë jam shumë optimiste dhe më pëlqen shumë që nuk ndalojnë producentët. Pra ti thua që këto kompromise 9Z për shkak të buxhetit e pasere kanë çeduar te cilësia totale e filmave në Shqipëri? Po, por në përgjithësi unë nuk isha i dot filmat shqiptar. Më pëlqejnë, kanë atmosferë, kanë atmosferë dhe pasi kam bërë filmin, kam kuptuar sa kushte të vështira ke të bësh film dhe sinqerisht i përgëzoj të gjithë. Më pëlqeu që the nuk i kam shar. Më duket mua apo ka një tendencë gjithmonë me shajt se sa me duar trokit. Me shajt se sa me mbështet. Në përgjithësi me ulë se sa me ngrit. Në përgjithësi kolegët vinë me syrin kritik ku të gjejnë gabime, por kjo është gjë shumë e mirë sepse ne na ndihmon të përmirësohemi. Kur janë të sinqerta. Patjetër, nuk duhet, po dhe kur janë të sinqerta ndjehet. Okay. Publiku ermal, sidomos publiku nuk e ndjen. Nuk e gënjen dot publikun. Unë këtë kam kuptuar që sa do të kamuflohesh, sa do të gjash i kuruar dhe perfekt në ekran, apo në rrjetet sociale, njerëzit e din kur je bosh dhe kur je i palumtur. Pra, e din shumë mirë kur ti vërtet këtë që e thua sepse je në televizion, apo e thua se vërtet e ndjen. Publiku është i jashtëzakonshëm për ta thithur energjinë e gjithë secilit prej nesh që del para kamerave. Jemi të gjithë dakord. Siç jemi dakord që sfidat nuk kanë mbaruar për Rudina Dembacaj, por kemi sërish një moment me Arsin dhe pasoj të rikthehemi tek Më Thuaj 3. Dëgjojmë Arsi Bakon. Thank you.
Rudinat kapi sekondat, më thuaj 3, kemi 3 gjëra që duam të dim nga ty për 5 sekonda. E para, më thuaj 3 gjërat për të cilat je krenare me Rudina Dembacaj. 3, 2, 1, jepi. Për guximin, Po pritani se ti gjejmë ne 30. Ti të gjeje vetëm një, nuk e ti. 3 gjërat për të cilat je krenare për Rudina Dembacaj. Jepi. Për guximin, shumë sinqeritetin, jam ndihmuan gocat. Dhe për pak... realiste, po. Edhe realiste, okay, ky... gjetet gocat. Se ky është vlerësimi që jep publiku. Pra ju sot mendoni që Rudina ishte më reale se kur. Faleminderit shumë. Ke të drejtë kur thua që vendos publiku, se vendosi tani. Tre gjërat që do duhet të ndryshoje, me njerë nga karakteri jut. 3, 2, 1, i jepi. Ekspresivitetin, ndoshta fakti që nxehem shumë shpejt, ekspresivitetin, ajo sa të bajnë në nerva ty Rudina Dembacaj? Po, jam me ditë. Nuk e di sot se sot bie çdo gjë. Ka një sy të tmerrshëm. Një andej, një operator u thykoma, Lodi është okej, okay, jemi në rregull. Okay. Pra, nervat mbajnë. Jo, nuk mbajnë. Çështja jo, është me raste, me raste. Po e kam kur cënohem të gjërat që nuk dua të cënohem aty. Domethënë, në cilat raste Marku e di që nuk duhet më ardh sot në shtëpi për shembull? Jo, Marku do të vi patjetër se kujt ja shfryr nervat tu. Pra nuk ka raste mos shof sot. Jo, fare. Jo, jo, s'para ka raste. Kur jam shumë shumë e nevrikosur, s'flas fare. Nja 2 ditë më ke kështu, nuk them as mirëmëngjes, as mirëmbrëmje. Pra lexohesh, kuptosh. Lexohem patjetër edhe duhet më lënë në qetësi, pastaj reflektoj vetë. Edhe jemi në rregull. Jam me ide të reja. Si ke bërë televizion, hajde pak më këtej sa po më fshihesh dhe ka lezet me e pa. Më thuaj 3 gjëra që bën më mirë si mami. 3, 2, 1, i jepi. Gatimin, këshillimin, patjetër edukimin. Për gatimin po, se e pasere me Vikin ti vendos video për gjërat të ndryshme dhe kemi kuptuar. Po thuaj se çdo ditë, po thuaj se. Më thuaj 3 emra djemsh që nisin me si. 3, 2, 1, jepi. Simon, Sinan, Cindy. Cindy. Bravo. Është gocë, fat. Është gocë me të drejtën se çun emrin Cindy. Silvi, po. Moj goca. Uasat mira, goca të... Po këto që aja ta nësisit mira, ato e shkatrua programin.
Vazdoj, më thuaj tre emra vajzash që nisin me ko. 3, 2, 1, jepish! Koralda, Kozeta... Kola, jo është gocë. Kola, më tani. Gocash, jo kola s'ka. Okej, më thuaj tre fjallë që nisin me gja, Rudina Dembacaj. 3, 2, 1, jep! Mos flisni. Gjajaj, gjaketa, gjami. Ashtë dhe. Më thuaj tre gjërat më seksi të gjysmës tënde. 3, 2, 1, jepi! Shikimi, durimi, edhe... Zemërgjërsia është shumë seksi. Më falë, si mund tjetë seksi durimi? Ka shumë durim, është shumë seksi. Unë ju lëras, a i më shëf. Se po të bënd të... Më kej se unë, dhe ishte... Po shikimi, ka qenë gjithmonë prioritet? Me do që është goditës? Në raport? Marku të këput këshume shikimi. Goca, shë bëjnë, shë bëjnë. E fundit për Rudina Dembacaj, tre fjalet që të lumturojnë gjithmonë në qiellin e 7. Kush janë? Mami, të dua, më mungon. Mami, të dua, më mungon. Ma e përdorëm. Duaj të rokasin shumë fort Rudina Dembacaj që ishte në program. Shumë faleminderit, Gjemër. Ta një ti e more versimin, po besoj është nga daljet shumë të bukra, me dozat të vërteta, dhe unë jam shumë i lumtur që figurat e ekranit përvec se ndajnë eksperiencat e tyre, por që edhe një jetën e ekran, dhe ti e bënë shumë mirë, me një raritet shumë të madhë. Faleminderit, të knaqja shumë. Sinceramente, Rudina Dembacaj. Në presë të teatër. Faleminderit. Të të putë. Ciao. Nuk i këtë një këtë me mua, se fa kjo të apuhër marim dhe iki, jo. Ne do në shimi bashkë javën tjetër, ndërkohë sinceramente, një nga këngët më të bukra të San Remos, unë me analizën shkruem, që do t'ja qoj performansën tënde, e përfundojmë kështu me sinceramente tu, ne shimi javën tjetër, falimdejt, rrim këtu, Martina Kuajote. Quando piango anche se a volte mi nascondo non mi